Nëse do t'i referohemi deklaratave të kryeministrit ditën e djeshme, ai kërkoi ndihmë nga Bashkimi Evropian, nga Europa, e në fakt padje edhe kujtoi pandeminë për të shpjeguar më mirë se si duhet jetë ndihma në këtë rast dhe jo lënia pasdore siç ndodhi gjatë periudhës pandemisë. Të shpjegojmë me pak fjalë, domethënë njektimi që ka bërë buxheti i shtetit në korporatën elektroenergjetike për të pasë mundësinë që të dalin treg për të siguruar sasinë e munguar të energjisë nga prodhimi, është shumë e madhe. Pra, sot flasim një shifër 300 milion euro, ato nga janari deri më sot. Keshe ka përballuar më së miri këtë me fondet e veta deri në korrik. Atëherë shteti hyri në ndihmë të Keshit, duke injektuar të kapital. Komisioni Evropian do bënte shumë mirë, domethënë që ne na ndihmonte absolutisht që këto injektime mos vinin nga buxheti i shtetit, ku do mungonin 50 shkolla me ato 300 milionë euro, do mundonin 200 kilometra rrugë, ato që do përdoreshin për interesat tjera, pra janë taksa pagusit shqiptar, por kam një por. Në qoftë se ne i kemi gjithë lekët. Në fakt kam edhe unë një por, nëse nuk do të vi kjo ndihmë, çfarë do të ndodhë? Jo, ne do mitigojmë rreshtet tona që do vinë shumë shpejt me importin e pak. Pra të dalim në port atëherë kur shohim që ka fleksibilitet. Qartë. Bursa. Do thosha që nuk na mjaftojnë gjithë lekët e botës në momentin kur shtetet mëdha si Gjermania, Franca do zënë gjithë kapacitetet transmetuese. Ne mund të gjejmë në Turqi ose në Azerbajxhan energji të lirë. Por nuk do kemi më çfarë ta sjellim sepse i kanë zënë këto kapacitete transmetuese. Si shtetet si Gjermania që kanë konsumin një mijë herë më të lartë. Për këtë arsye edhe deklarata e kryeministrit u duk si kampanë alarmi, duke thënë se shumë shtete në botë në fakt kanë nisur edhe kufizimet për disa fashe orare. Shpresojmë që ne mos kemi kufizime, por do kishim kufizime sikur të kontestoheshin ato barxhe. Sinfonia e gjeneratorëve nëpër rrugë do kishte ndotje më të madhe se sa dy barxhe që ne kemi. Mas ta siguroj këtë pjesë. Dhe neve jo shumë larg se 2006-a kemi pas një sinfoni gjeneratorës, që çdo subjekt që punon në rrugë ka një gjenerator në rrugë, që prodhon tym dhe janë me djegje të brendshme. Zvicra thotë që merrni qirim. Gjermania thotë që nuk do ketë mujtë ngrohtën për shkolla. Dalim me fushata sensibilizuese për kursim për ulje të konsumit. Shfaqin reklam dhe përdorimin e bolierit, e kondicionerit, lavatriçes. Pra janë këshilla bazike. Ne çdo bëjmë? Ne duhet kursejmë. Pra të ulim, lufta jonë është ulim konsumi. Po pra, kjo mbetet në ndërgjegjin e qytetarit, apo jo? Kjo mbetet në ndërgjegjin e qytetarit, po masat që po merë Ministria Infrastrukturës, është fushata, e ndërgjegjësimit kursimit, fasha 800, kilovolt, e cila do minimizoj këto 7%, këto 25.000 abonentë që mos t'i lënë drejt atap. Ëh? Dhe sidomos ngritja e një task force, e cila do disiplinoj shpërdorimin, do disiplinoj vjedhjen. Pra sot në fenomenin e vjedhjes po na mbet.